Partinë të Shqiptarëve dhe në Bashkimin Demokratik për Integrim nuk është pronë një përcaktim aq i madh i shqiptarëve që tani ta fusë në negociata, a e pranojmë apo se pranojmë. Kjo temë ma është shtruar për zgjidhje dhe të gjithë palët duhet të mendojnë se çdretim do jepet këtij momenti, do thotë, sa i takon njërit nga tre funksionet më të larta të shtetit. Edhe shqiptarët mbetën prap pas një nga këto tre. Shqiptarët, çka kanë shqiptarët? Angelen pa as një nga tre postet kyçe në shtet, cilë ishte përcaktimi bashkimit Po demokratik shumë, shumë e kryqen. rëndësishme është pikë së pari njëherë ka fituar ideja, ka fituar që të gjitha Ideja ka marrin fituar, po ideja nuk është porosit, materializuar, por zotë. asnjëherë nuk e patur ndonjë përcaktim të tillë nga kombi shqiptar këtu në Maqedoni Si s'ka në patur. rrugë legale për të shtruar një problem dhe për t'i dhënë një përgjigje shqiptarët këtu në Republikën e Maqedonisë. Ka pa, ose është gabim, nëse ju gjeni qeveri i Gruevski merë dhe ata. Shqiptarët kanë nevojë për opozitë dhe mendoj që koha tani më është që Zoti tha që ta angazhohet në strukturim dhe orientim të partisë me qëllim që të jetë pjesë kontribus i proceseve dhe garat e ashme të konkuroj me një potencial më të fortë. Para se t'ju përkraj juve, zoti Thaçi dhe PDSH-a thanë se duhet përkrajnë këtë qeveri dhe Gruevski. Dhe një punë, data e në konsistent në atë që e thonë, shkaku se e votuan edhe Ivanovin, e pranuan si president, e legjitim Mendoj parlament, që dhe sigurisht Gruevski për këtë nuk do i lë pa i shpërblyer. nuk mendoj që i kanë bërë vetes mirë me atë përkrahje që ja bon Ivanovit. Nuk i bon mirë në radhë parë subjektit të vetë, mirë po se cila parti tani ka autonominë e vete, ato kanë strategjinë e vete. Unë mund t'jap në mendim tani në cilësinë e një analisti të Ja, themë dhe jo të ju jeni një kryetar partije politike dhe keni oponent kryetarit politik. të partisë politike. Nuk është mirë për një parti opozitare të bëhen ato veprime që Maqedoni më nuk e forcojnë pozicionin si parti opozitare. me votimin e kryetarit të parlamentit ne e pam se më nuk kemi opozit në parlament. Duke pasur për arsye se edhe PDSH-ja edhe Trajko Veljanovski para Zervita i dha për krajen. Nga 87 të pranishëm 87 ja dha të votën Trajko Veljanovski. Kështu që Maqedonia për momentin s'ka opozit në parlament. Opozitë Kështu që Mendoj unë që nuk ka Po ku e opozitë. shifni opozitë? Në parlament pak të s'ka. Është lesë dëmaja e Nëse me që si ka marrë mandatet dhe nuk si shkon në ka parlament. marrë mandatet. E po nga këta që jeni mbrenda, aty s'ka opozitë. Unë mendoj që Zoti tha që mos përkufizohemi tek kurzimet, po të përkufizohemi tek apelet, porosit, tek mesazhet vendore, ndërkombëtare, vinë mesazhe porosi për gjithë miqve tanë, i gjithë rajoni, i Ballkanit Perëndimor, ka hyrë në binar të marë, nësaj edhe të kontributit që kanë dhënë komuniteti ndërkombëtar në veçanti të veçoja Shteteve Bashkuara të Amerikës. Sigurisht ju të gjitha porositë dhe i keni përcjellë të zëvendës presidentit Joe Biden, të Departamentit të Shtetit që Republika e Maqedonisë duhet të bëjë hapa progresiv në drejtim të zgjidhjes së çështjeve që kërkojnë zgjidhje. Do thotë që ka një gatishmëri të jashtëzakonshme që bashkarisht të mbyllin temat të cilat janë një plagë për të rajonin e Ballkanit të Perëndimor. Rregullimi, zgjidhja e këtyre çështjeve është në favor të të gjithë popujve që jetojnë në këto hapësira. Për atë arsye,
Unë mendoj që ne do të jemi të shumë të dobishëm në drejtim të zhvillimit të këtyre proceseve që janë duke u zhvilluar, që do të marrin drejtim mbrenda këtyre muajve. Dhe unë nuk bëj politika në ndikim të emocioneve, në ndikim të ndonjë shantazhi. Po amër vetëm se u asiguroj një shembull shumë të afër. Nëse ju kujtohet Kërçova, në 2009 u bërë shumë zhurmë pse Kërçova nuk u realizua, traktoi Bashkimi Demokratik për Integrim, traktoi Ali Ahmeti. Jo, edhe pse është një shembull, ja tash dëshiroj ndajmë një shembull me këtë që e thoni për Kërçovën, do na thoni se edhe pas 6 muajve nëse ndodhin integrimi NATO, çka gutemi na, do ndodh ndoshta pas 4 viteve, ju do rrini në qeveri. Unë them, Zoti Ahmeti, ju e keni përcaktuar. Do të ta jep deri në fund 6 muaj. A ishin komente që bëshën që traftoj Bashkimi Demokratik për Integrim, traftoj Alia Meti, Elan Kërçovën, zbëhet Kërçova. Po të kishëm mranë ne, ju tani në ndikimin e atyre presioneve. Asë njërë nuk do kishëm një zgjidhje të mirë, asë për Kërçovën, asë për vëndin. Për punën e Kërçovës e dim, në qofë se ne tani, shteguar se e keni bërë për interes tjetër, për të hapur universitetin nëse nuk gabojit. Edhe në qytete tjera për dispersimin. Po këtu ka strategji për ta, po këtu ka. Atë keni shpjeguar, ja keni shpjeguar. Po këtu ka studimet që bëhen. Ne jemi parti politike që kemi përgjegjësi. Absolutisht. Dhe ju e mbani interesin për atë. Dhe vet për krahja që u jepet, që ju është dhënë nga shqiptarët Bashkimit Demokratik për Integrim, nga një proces në procesin tjetër që vazhdimisht ka shkuar duke u rrit kjo përkrahje, tregon që elektorati shqiptar ka krijuar siguri, ka krijuar bindjen që Bashkimi Demokratik për Integrim merr përsipër përgjegjësi dhe zgjidh problemet të cilat u paraqet qytetarëve. Okay, e përmendët rastin e Kërçovës, dihet, e bët atë për një interes tjetër. E përmendëm dispersimin e universiteteve, fakulteteve në Universiteti i Shtetërorit të Tovës. Tani, la tana është gjitha çështjet tjera, që janë në interes shqiptare për integrimin e Maqedonisë në NATO. Dhe, çka nëse kjo nuk në ndodhë, zotja Ahmeti? Unë nuk du të merem tani me skenarë.